إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, një prej mirësive të mëdha që u ka bërë Allahu subhanahu wa taala besimtarëve është muaji i Ramazanit, muaji i agjerimit, në të cilin Allahu subhanahu wa taala zbret mëshirën e tij mbi besimtarët. U jep atyre mundësi të mëdha për të fituar sa më shumë sevape. Dhe u jep atyre mundësi të mëdha për ata për të falur gjunafet e tyre dhe për të shpëtuar vetët e tyre nga zjarri i xhenemit. Për këtë arsye, me të drejtë muaji i Ramazanit është muaji i tregtisë me Allahun subhanahu wa taala. Dhe ai është muaji i mirësisë, i begatisë dhe i mëshirës. Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar njerëzit për të agjeruar të muaj në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O ju që keni besuar, është bërë detyrë për ju agjerimi, siç ishte bërë për ata që i kanë qenë përpara jush, la'allakum tattaqun, që ju të bëheni të devotshëm. Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet na tregon që Allahu i madhëruar ka bërë detyrë për besimtarët agjerimin. Dhe në një ajet pas këtij tregon që agjerimi të cilin e ka bërë Allahu detyrë është agjerimi i muajit Ramazan. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Muaji i Ramazanit në të cilin ka zbritur Kur'ani. Hudan lin-nas, udhëzim për njerëzit, o bayinati min al-huda wal-furqan. Edhe sqarues i udhëzimit, edhe ndarës i të vërtetës nga e kota. Pas e thot Allah i madhëruar: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Edhe kush sot është prezent, domethënë që e dëshmon muajin, e dëshmon edhe dëshmon që hyri muaji dhe e merr vesh që hyri muaji i Ramazanit, falyasum, ta agjerojë, të urdhër për Allah subhanahu wa taala. Edhe për këtë gjë ka rënë dakord gjithë ummeti islam, që agjerimi i muajit Ramazanit është një prej detyrave kryesore të muslimanit. Ai person i cili e mohon këtë detyrë i del nga feja islame. Dhe ai person i cili pranon këtë detyrë nuk mjafton vetëm atë, por duhet ta kryejë atë, sepse agjerimi i muajit të Ramazanit është një prej 5 shtyllave të islamit, siç tregohet në hadithin e Ibn Umrit radhiyallahu anhu, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Islami është ndërtuar në 5 shtylla. Islami është ndërtuar në 5 shtylla. Shtylla e parë është dëshmia e shahadetit, shtylla e dytë është namazi, shtylla e tretë është zakati, shtylla e katërt është haxhi, edhe shtylla e pestë është agjerimi i Ramazanit. Ky është hadithi Ibn Umrit radhiyallahu anhu, i cili tregon se agjerimi i muajit Ramazanit është një prej shtyllave të islamit, dhe kjo tregon rëndësinë e madhe që ka agjerimi i këtij muaji. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në një numër hadithesh vlerën e madhe që ka ky agjerim.
Dhe ka treguar që agjerimi në veçanti ka shpërblimin të veçantë që nuk e ka asnjë lloj pune tjetër. Edhe për këtyre argumenteve është hadithi të cilin e transmeton profeti sallallahu alaihi wasallam nga Zoti i tij, transmeton edhe ky është hadith kudusi se Allahu subhanahu wa taala ka thënë: çdo punë që bën biri Ademit, ai e ka për veten e tij. Dhe përveç agjerimit, ai është për mua dhe unë është për blej atë. Ky hadith tregon në kuptimin e tij, tregon që çdo punë ka një shpërblim të përcaktuar tek Allahu i madhëruar, ndërsa agjerimi shpërblimin e vet e ka pa përcaktim për Allahu subhanahu wa taala. Sepse agjerimi në thelbin e tij kërkon durim, sidomos tash në kohën e verës, në cilin ka qelluar Ramazani këtë vit dhe do qellojë në vitet që do vinë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Ka nevojë për durim të madh, sepse njeriu do lejë të ngrënën, të pirën, do ruaj gjuhën e tij, do ruaj shikimin e tij, do ruaj gjymtyrën e tij nga haramet, që të quhet agjërues i vërtet. Edhe të gjitha këto kanë nevojë për durim, edhe durimi është thelbi fitores njeriu tek Allahu subhanahu wa taala, edhe kush e ka atë, ai ka për të marrë shpërblim tek Allahu shumë madh. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Durimtarëve u jepet shpërblim pa llogari. Dhe për këtë arsye, edhe agjerimi nga që thelbin e tij e ka tek durimi, prandaj edhe shpërblimi i agjerimit është pa llogari tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu transmeton Abu Huraira se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush ngrihet natën e Kadrit, ngrihet dhe adhuron Allahun natën e Kadrit, me besim dhe duke llogaritur shpërblim, do t'i falen atij gjunafet e mëparshme. Dhe kush agjeron në Ramazanin me besim dhe duke llogaritur shpërblim tek Allahu, i falen atij gjunafet e mëparshme. Kjo tregon vlerën e madhe që ka agjerimi, që agjerimi muajit të Ramazanit bëhet shkak për njeriu që atij t'i falen gjunafet e mëparshme që ka bërë, përderisa ai largohet nga gjunafet e mëdha, siç tregohet në hadithe të tjera. Edhe pikërisht hadithi që vjen. Transmeton Abu Huraira gjithashtu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: 5 namazet dhe xhumaja nga xhumaja në xhuma dhe Ramazani në Ramazan, ndërmjet këtyre këto thot falin gjunafet përderisa njeriu largon nga gjunafet e mëdha. Domethënë, gjithë veprat mira, namazi dhe xhumaja edhe Ramazani në Ramazan falin gjunafet që janë ndërmjet tyre përderisa njeriu largohet nga gjunafet e mëdha. Ky është kushti që t'i falen gjunafet e vogla. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, nëse ju largoheni nga gjunafet e mëdha, ne do t'ju falim juve gjunafet e tjera, që gjunafet e vogla, dhe do t'ju fusim ju në një vend të nderuar në xhenet. Gjithashtu transmetohet nga Ka'b ibn Ujra se profeti sallallahu alaihi wasallam hypi një në mimber, edhe e vendosi këmbën tek shkalla e parë e mimberit. Tha amin. Pastaj vendosi këmbën te shkalla e dytë, tha amin. Pastaj vendosi këmbën te shkalla e tretë, tha amin. Kur zbriti, i thanë sahabët profetit sallallahu alaihi wasallam: o dërguari i Allahut, ne të dëgjuam ty që the diçka, the amin, por çuditëm pse e the këtë gjë. Tha: më erdhi Xhibrili dhe më tha. O Muhammed, ai personi i cili e mbërrin Ramazanin, domethënë që ai e ka Ramazanin, dhe nuk i falen gjunafet, i larguar qoftë ai nga mëshira e Allahut. Domethënë muaji i Ramazanit që ka muaj aq i rëndësishëm, dhe aq dobi prurës për besimtarin, sa normalisht duhet që një besimtar i cili e ka Ramazanin duhet që atij të falen gjunafet. Dhe përderisa nuk i falen, ky domethënë është shumë larg në të vërtetë mëshirës së Allahut subhanahu wa taala dhe meriton largohet edhe më shumë, prandaj thotë thuaj amin. I thot Xhibrili, po i larguar qoftë ky, ose në një transmetim thotë i poshtruar qoftë ky, përderisa ky thotë kapi Ramazanin dhe nuk i falen gjunafet. Pastaj kur vendos këmbën e dytë thotë përsëri amin, sepse thotë më tha Xhibrili alayhi salatu wasalam, thotë qoftë i poshtruar ose i larguar ai personi i cili dëgjon emrin tënd dhe nuk çon salavat për ty. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad. Pastaj thotë thuaj amin, thotë tha amin profeti sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thotë në të tretën, thotë më tha Xhibrili alayhi salatu wasalam, ai personi i cili i arrin të dy prindërit e tij ose njërin prej tyre dhe nuk bëhet shkak bamirësia ndaj tyre që ky ty në xhenet, e largoft Allah nga mëshira e tij.
ose e poshtroft Allahu subhanahu wa taala. I thot thuaj amin, thot amin. Kjo tregon që këto tre punë janë nga punët më të mëdha me anë të cilave njeriu afrohet tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe e para atyre është agjerimi i muajit Ramazanit, sepse agjerimi i muajit Ramazanit është shkak që njeriu të falë gjunafet, që të fitojë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe të arrijë grada të larta tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu transmeton Abu Huraira se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kur të vijë Ramazani, hapen portat e xhenetit, mbyllen portat e zjarrit, edhe lidhen shejatinët. Në një transmetim thotë: kur të vijë nata e parë e muajit të Ramazanit, do lidhen shejatinët. Në një transmetim thuhet meradatu shejatin, shejatin të mëdhenj. Do mbyllen portat e zjarrit dhe nuk hapet për tyre asnjë portë. Do hapen portat e xhenetit dhe nuk mbyllet për tyre asnjë portë. Edhe do thras një thirrës: ja baghi al-khair aqbil, o ti që synon të mirën, eja se ky është muaji i mëshirës. Dhe o ti që synon të keqen, ndalo. Edhe pastaj vazhdon hadithi dhe thotë: në që Allahu subhanahu wa taala në çdo natë të këtij muaji shpëton disa njerëz nga zjarri i xhehenemit. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: u thot shokëve ti, u erdhi juve muaji i Ramazanit, ky muaj i begatshëm. Allahu i madhëruar ka bërë juve detyrë agjerimin e tij. Në të hapen portat e qiellit, mbyllen portat e zjarrit, edhe do lidhen me zinxhir shejatinët e mëdhenj. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka vendosur në këtë muaj një natë, e cila është më e mirë se 1000 muaj. Kush privohet prej hajrit të saj, ai është me të vërtetë i privuar. Kush privohet prej hajrit të saj dhe kush nuk e fiton hajrin e kësaj nate, ai me të vërtetë është prej njerëzve të cilët janë privuar për çdo hajri. Nga që hajri i saj është më i madh se 80 e kusur vite. Sikur ta adhurojë njeriu Allahun për 83 vjet ose më shumë, nuk ka arritur shpërblimin që i ka dhënë Allahu besimtarit në këtë natë, në një natë vetëm që është nata e Kadrit. Kjo tregon vlerën e madhe që ka, domethënë ky muaj dhe në veçanti kjo natë, të cilën kush e arrin atë, ai ka arritur gjë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu transmeton Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu subhanahu wa taala në çdo ditë dhe natë të muajit të Ramazanit fal dhe shpëton nga xhehenemi njerëz. Dhe çdo musliman ka në çdo ditë natë të Ramazanit një lutje të pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. E ka një lutje të pranuar, për këtë arsye duhet që besimtari të rendi dhe të përpiqet që të arrijë këtë mirësi të këtij muaji, duke i lutur Allahut mëdhëruar, duke bërë sa më shumë dhikr, duke falur sa më shumë namaz dhe duke kënduar sa më shumë Kur'an, sepse muaji i Ramazanit është muaji i Kur'anit. Muaji në të cilin ka zbritur ky libër madhështor për Allahun mëdhëruar, edhe ka qenë zakoni selefëve që ata në Ramazanin ndërprisin të gjitha mësimet dhe prekupoheshin vetëm me adhurim dhe me këndimin e Kur'anit. Prandaj duhet që besimtari t'i japi një rëndësi të veçantë leximit të Kur'anit në këtë muaj, që të fitojë sa më shumë shpërblime të mëdha, të arrijë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe të shpëtojë veten e tij nga zjarri i xhenemit dhe nga dëmi i gjunafeve që ka bërë për 11 muaj rresht. Duhet gjithashtu që besimtari në këtë muaj të largohet nga gjunafet. Duhet që të largohet nga gjunafet dhe të vendosë që të hapi një faqe të re me Allahu subhanahu wa taala. Ai person shembull që ka pirë duhan deri tani, ti thot duhanit stop. Ai person i cili ka bërë disa gjunafe të tjera që i di vetë ai në metimin e Allahut, ti thot atyre me fillimin e Ramazanit stop. Nëse dëshiron që të fitojë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa nëse një person vazhdon dhe mbasi ka filluar Ramazani, në vend që ta çeli agjërim me hurma arabe ose ta çeli me ujë, por shkon e çel me duhan, ai në të vërtetë ka fituar për agjërimin e tij vetëm se lodhjen. Ka fituar për agjërimin e tij vetëm se lodhjen, sepse ai kur ngryset, ai del përpara krijesave duke u mburrur me atë haram të cilin e urren Allahu subhanahu wa taala dhe urren me lajket e tij nuk afrohen pranë tij, edhe ky është nga njerëzit më të larguar prej mëshirës së Allahut subhanahu wa taala, nëse ai nuk pendohet
llogarit kur nuk afrohen dhe me lajket në këtë muaj, mëshirë nuk të afrohen, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, me lajket mundohen para asaj që mundohet biri i Ademit. Edhe era e duhanit është nga erat më të poshtra që mund të ekzistojnë në dynja. Mirë, po duhanxhi nuk e kupton këtë gjë derisa ta lej. Kur ta lej duhanin ka për të kuptuar sa erë e keq është kjo. Dhe ky muaj është nga muajt më të volitshëm që njeriu largon nga ky gjunaf edhe nga gjunafet e tjera. Dhe po qëse njeriu nuk largohet nga këto gjunafe, atëherë çfarë përfitojë për këtë agjerimi? A mendojmë ne vallë se agjerimi është thjesht që njeriu mos të ujë dhe mos haj bukë në Ramazan? Po qëse ne mendojmë që ky është agjerimi, ne jemi shumë larg në të vërtetë për agjerimit. Ndërkohë që agjerimi vërtet për të cilin ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala është agjerimi atij personi i cili largohet përveç këtyre të dyja që tham, edhe gjërave të tjera që dihen, të largohet gjithashtu nga gjunafet e gojës tij, nga gjunafet e syve të tij, nga gjunafet e veshëve, nga gjunafet e duarve dhe të këmbëve, edhe nga çdo lloj gjunafi tjetër, edhe nga gjunafet e zemrës. Nëse njeriu nuk largohet për këtyre, ai është në rrezik të madh për agjerimin e tij. Madje po u them që ka edhe prej tyre dietar, një prej tyre është Ibn Hazmi, i cili thot, ai person i cili kur agjeron Ramazan, për shembull, bën gibet, agjerimi i tij është prishur. Edhe pse ky mendim nuk është i saktë nga ana fetare, por llogarit kur shkon çështja ai sa dietarët diskutojnë ai person i cili bën gjunafe, a ka saktë se ka saktë agjerimin e tij. Gjë që tregon domosdoshmë që çështja e gjunafe nuk është çështje lehtë. Prandaj mos e mendojnë njerëzit domosdoshmë që agjerimi që nga vetëm lerë ujin dhe bukën dhe mos i afro grava dhe jam rregull me agjerimin. Përkundrazi agjerimi në të vërtetë fjala siyam do thotë që njeriu të provohet, të privohet nga disa gjëra, të largohet nga disa gjëra, edhe të para të gjëra kush janë, përveç të ngrënës së pirës së grave, është të largohet nga gjunafet. Nëse një person nuk vendos me zemrën e tij që për Ramazan të largohet nga gjunafet, ai është shumë larg. Edhe kam frikë sa i drejt për atyre që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, e largoft Allahu nga mëshira e tij. Allahu na ruajt. Është e vërtetë që mëshira e Allahut është e gjerë. Edhe këtë ka thënë Allahu në Kur'an, "Wa rahmati wasi'at kulli shay." Mëshira ime ka përfshirë çdo gjë. Por Allahu për kë ka vendosur mëshirën e tij? Fa saktubuha lil ladhina yattaqun. Do ta shkruaj atë, do ta bëj atë detyrë për ata të cilët janë devotshëm, domethënë që largon nga gjunat dhe kryen detyrat. Kështu që mëshira e Allahut e pretendojnë gjithë, por ai që e meriton atë është ai i cili është i devotshëm. Ka thënë Hasan al-Basri, thotë besimtari ka bashkuar dy gjëra, edhe munafiku ka bashkuar dy gjëra. Besimtari ka bashkuar punën e tij të mirë edhe frikën se nuk i pranohet tek Allahu i Madhëruar. Kurse munafiku ka bashkuar thotë sigurinë e tij tek Allahu i Madhëruar, thotë Allahu është i mëshirshëm, edhe punën e tij të keqe. Bën punë të këqija, edhe thotë Allahu është i mëshirshëm. Dhe kur ti thua që Allahu është ndeshkues i rrept, ti hidhen qafut, pse ngushton mëshirën e Allahut? Mëshira e Allahut është e gjerë. Ne nuk e ngushtojmë mëshirën e Allahut. Mëshira e Allahut është e gjerë. Dhe Allahu subhanahu wa taala fut në mëshirën e tij këtë dëshiroj ai. Por ti çfarë po bën për të arritur mëshirën e Allahut? A mendon ti se ania do lundrojë në fatësirë? Nëse ti kërkon të arrish kënaqësinë e Allahut, atëherë duhet që të rendësh për të arritur shkaqet e kësaj kënaqësie, dhe për të arritur mëshirën e Allahut duhet shkaqe që të arrish të mëshirë. Edhe këto shkaqe janë që njeriu të largohet nga gjunafet, dhe muaji Ramazanit është nga muajt më të vlefshëm që e ndihmojnë besimtarin për të larguar nga gjithë gjunafet, ose Allahu në madhëruar na bëj për atyre që agjërojnë me të vërtetë. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'd. Vëllezër nderuar, agjërimi i Ramazanit, siç e përmendëm në pjesën e parë të hutbës, është një prej shtyllave të Islamit. Dhe Allahu subhanahu wa taala e ka bërë detyrë që njeriu të agjërojë muajin e Ramazanit, i cili është një prej muajve hënor dhe është muaji i 9 hënor, e ka bërë që njeriu të agjërojë nga fillimi i tij deri në fund të tij. Allahu subhanahu wa taala njohjen e këtij muaji nuk e ka lënë në dorë të njerëzve për ta përcaktuar ata me logjikën e tyre ose me llogaritë e tyre.
por na ka treguar neve në hadithe të sakta mënyrën se si njihet futja dhe dalja e këtij muaji. Që mos ketë nevojë njeriu të fusin fen Allahu diçka që nuk është prej saj. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot e plotësova fen për ju. Wa atmamtu alaykum ni'mati. E plotësova mirësinë time ndaj jush. Wa raditu lakum al-islam dinan. Dhe jam i kënaqur që feja juaj të Islamit. Allahu i madhur në këtë Islam që e ka zbritur të plot, na ka treguar ndër tjera si ta njohim të muaj të cilën ka bërë për ne detyrë. Dhe kjo është më së domosdoshme. Dhe kjo është një preparim i Islamit, që Allahu subhanahu wa taala kur u bën detyrë njerëzve diçka, u tregon atyre mënyrën si ta gjejnë atë diçka, se nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë që Allahu subhanahu wa taala t'i urdhëroj njerëzit për diçka dhe mos u tregoj mënyrën se si ta njohin atë gjë në të vërtetë. Edhe të thotë aty pastaj gjini vetë ju. Feja e Allahut nuk është gjë gjëza. Feja e Allahut nuk është gjë gjëza. Dhe feja e Allahut që të gjihet e vërtetën të nuk ka nevojë për matematikë. Përkundërse Allahu i madhuar ka bërë fenë e tij aq të lehtë që të ketë mundësi ta zbatojë ai që është matematicien dhe ai që është bari që jeton më të malit dhe nuk e njeh matematikën fare. Për të dy llojet e njerëzve është kjo fe. E ka bërë Allahu të lehtë sepse xhenetin e fiton ai personi i cili është i devotshëm. Nuk është prej kushteve të xhenetit një njohësh llogaritë astronomike apo të njohësh filozofinë, mund njohësh këto, njohësh ata. Përkundazi prej kushteve të xhenetit është njohësh ligjet që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala ti zbatosh ato. Dhe njohja e tyre është bërë thjesht që të ketë mundësi çdo kush të zbatojë ato, dhe nuk ka nevojë çdo kush të ketë një lloj zgjuarësie më tepër se të tjerët që të quhet besimtar. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam na ka urdhëruar në disa hadithe të ndryshme dhe na ka treguar neve në to se si njihet fillimi i muajit të Ramazanit dhe fundi i tij. Unë për këtë çështje kam shkruar një libër i cili quhet Rregullat e njohjes fillimit dhe mbarimit të Ramazanit sipas ligjit islam. Është ky libër që kam në dorën time. Do të këshilloj vëllezërit ta lexojnë, ai shpërndahet falas, nuk shitet me lek. Dhe në këtë ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadithe se si gjihet fillimi dhe fundi i Ramazanit. Këto hadithe janë të shumta, janë transmetuar nga disa sahabë prej tyre. Këto hadithe ka transmetuar Vlera, Ibn Abbas, Ibn Umar, Hudhayfa, Sa'd ibn Abi Waqqas, Ibn Mas'ud, Jabir, Al-Bara ibn Azib, Rafi ibn Khadij, Talq ibn Habib, Abu Bakr, Samura ibn Jundub, Adi ibn Hatim dhe të tjerë. Domethënë numri i sahabëve është mbi 13 sahabë që kanë transmetuar hadithet të cilat tregojnë se si njihet fillimi dhe fundi i muajit Ramazanit. Dhe në këto hadithe, për shembull, do t'rregoj si shembull se do mund të lexoni vetë, është hadithi e Buhari's në cilin ka treguar se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: kur ta shikoni hënën agjironi dhe kur ta shikoni atë çeleni. Domethënë në këtë hadith profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që fillimi i muajit njihet duke shikuar hënën e re. Dhe hënën Allahu subhanahu wa taala ka bërë një prej shenjave me anë të cilave ne njohim adhurimet e Islamit. Qofshin këto adhurime që është Ramazani apo Haxhi edhe të tjera, të cilët mund t'i lexoni vetë libër. Thot në këtë hadith, kur ta shikoni hënën agjironi dhe kur ta shikoni atë çelni, e nëse ka re dhe nuk e shihni do të atëherë agjironi 30 ditë. Hadithin transmeton Buhariu, Muslimi dhe të tjerë. Gjithashtu hadithi Ibn Umarit në cilin profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë kur ta shikoni hënën agjironi dhe kur ta shikoni atë çeleni dhe nëse nuk e shikoni do të përcaktojnë, do të përcaktoni ditët, do të 30 ditë, plotësoni numrin domethënë. Gjithashtu hadithi Ibn Abbasit në cilin ka thënë Ibn Abbas do të foli profeti sallallahu alajhi wasallam për Ramazanin dhe tha, kështu si transmeton Ibn Abbas atë thotë, mos agjironi derisa ta shikoni hënën. Domethënë hadithi Ibn Abbasit profeti sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar agjirimin para se të shikohet hëna. Dhe mos e çelni derisa ta shikoni atë thotë. E nëse ka edhe nuk e shikoni do të plotësoni numrin 30. Hadithi transmeton Maliku, Abu Daud, Tirmidhiu, Nesai dhe të tjerë. E ka transmetuar gjithashtu Nesai me një tekst tjetër thotë kur ta shikoni hënën agjironi, kur ta shihni atë çeleni, e nëse nuk e shihni do të plotësoni numrin 30 ditë. Gjithashtu thotë agjironi kur ta shihni atë, në transmetim thotë mos agjironi para Ramazanit, por agjironi kur ta shihni. Gjithashtu është transmetuar hadithi Hudhayfës, hadithi Aishës radhiyallahu anha e cila thotë profeti sallallahu alajhi wasallam e ruante Shabanin më shumë se çdo muaj tjetër, e më pas agjironte kur e shihte Ramazanin. E nëse kishte dhe nuk e shihte do të numëronte 30 ditë të Shabanit, pastaj agjironte.
Edhe tekstet e tjera të hadith të cilat tregojnë qartë që profeti sallallahu alajhi wasallam fillimin dhe mbarimin e Ramazanit e njihte vetëm me shikimin e hënës, ose nëse nuk e shikonte dot për shkak të rreve ose pluhurit të me radh, ose nga që nuk ishte dalë hëna, plotësonte 30 ditë nga Shabani pas së hyrjes Ramazanit ose 30 ditë Ramazanit për të vërtetuar që ka hyrë muaji Shawwal. Kështu që prej këtyre haditheve kuptohet që këto janë të vetmet mënyra me anë të cilave njihet muaji hënor, muaji Ramazan. Dhe nëse muslimanët bazohen në ndonjë metodë tjetër siç janë llogaritët astronomike, në fillimin e muajit, ata quhen gjunafqar për të veprimin që kanë bërë. Edhe jo vetëm i quhen gjunafqar, po janë në rrezik se mund të marrin dënimin e Allahut subhanahu wa taala dhe i gjunaf të rënd tek Allahu i mëdhëruar, sepse kanë pretenduar që feja islame ka nevojë për të plotësuar me gjëra të tjera përveç asaj që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Dhe dietarët kanë treguar ixhmaun, kanë rënë dakord të gjithë umatit islam, që nuk lejohet për muslimanët që të hecin në fillimin dhe mbarimin e Ramazanit me llogaritë astronomike ose me atë qumë në sot kalendar, sepse kalendari sot është i bazuar në llogaritë astronomike. Detajet e keni në libër, mund të lexoni gjëra gjatë. Unë shkurtimisht po u tregoj disa gjëra sepse e ndjej këtë për detyrë përpara Allahut subhanuhu teala për të hequr përgjegjësinë dhe mbase dikujt i bën dobi. Ka rënë dakord dhe këtë rënë dakord të dietarëve, domethënë rënë dakord që nuk lejohet të ecë me llogaritë astronomike ose me kalendar, e kanë treguar disa dietarë. Për tyre është Ibn Mundhir, Ibn Taymija, Ebul Walid al-Baji, Sanedi, është një prej dietarëve të mëdhenj Maliki, Ibn Rushdi, Imam Qurtubiu, Ibn Abidin, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Shawkani, Siddiq Hasan Khan edhe të tjerë. Të gjitha kanë treguar që ummeti islam ka rënë dakord që hecja me kalendar është haram dhe bidat në fen islame. Madje Sheikhul Islam Ibn Taymija ka thënë, kush i merr të dhënat e hënës së re, të cilën e ka bërë Allahu kohë për saktimin për haxhin dhe për njerëzit, thotë kush i merr të dhënat e hënës së re prej llogaritjeve dhe shkrimit, feja dhe logjika e tij janë të prishura. Feja dhe logjika e tij janë të prishura. Gjithashtu ka thënë Sheikhul Islam Taymija, dietarët e konsiderojnë atë që ecën me llogaritje njeri që ka futur në fe diçka që nuk është prej fesë dhe e prisnin këtë mendim me kundërshtim ashtu siç kundërshtohen bidatçinjt. Kështu që ai person i cili ecën me llogaritë astronomike, ai ka bërë bidat në fe, edhe bidati tek iblisi është 1000 herë më i dashur se gjunafet. Edhe kur themi që njeriu në Ramazan të largohet nga gjunafet e para për të cilat të largohet janë bidatat. Dhe kjo është një bidat e mëdha, të cilat njerëzit nuk i njohin dhe as nuk e dinë peshën e rëndë dhe gjunafin e rëndë që kanë ato tek Allahu subhanahu wa taala. Kështu që kjo është një çështje e cila nuk pranon diskutimin e Islam vëllezër. Jo vetëm kaq, por dietarët kanë treguar që ai person i cili e fillon agjerimin e tij dhe e mbaron atë me anë të llogaritëve astronomike, ajo ditë të cilën e ka filluar dhe e ka mbaruar me anë të llogaritëve nuk është saktë. Edhe sikur të përkoj me hënën, vetëm për arsye sepse ai ka pas një që ta filloi me llogaritë dhe jo me shikimit të hënës. Ka thënë Ibn Qudam al-Maqdisi. Ibn Qudam al-Maqdisi sa për dinisë, mbas shumica nuk e njohin, është për dietarëve të njohur të umatit islam, i cili domethënë është baza e medhhebit Hanbali, libri i tij është nga libra më të njohur të Islamit quhet al-Mughni, ai sa ka thënë Ibn Bilaz al-Hanafi, ka thënë që dy ka qenë nga libra më të mëdhenj të Islamit, të cilët më kanë qetësuar zemrën kur i kam marrë për të dhënë fatva. El-Muhalla ibn Hazmit edhe Mughni, dhe që është i Ibn Qudamës. Kështu që libri Ibn Qudamës el-Mughni, ky libër për cilin kemi marrë tekst, është nga libra më të mëdhenj të Islamit. Edhe Ibn Qudamë vetë nga dietarët e njohur të mëdhenj të Islamit ka thënë, nëse dikush bazohet tek fjala e astronomëve dhe atyre që njohin llogaritët, edhe po u përputh agjerimit me realitetin, agjerimi i nuk është i saktë, edhe pse ata shpesh mund ta qellojnë në llogaritë e tyre, sepse ato domosdoshmë llogaritet nuk kanë argumente fetare në të cilat mund të mbështetet besimtari, kështu që ekzistenca e tyre është njësoj si mos ekzistenca e tyre. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë agjeroni kur ta shihni, domthonë edhe çeni kur ta shihni atë dhe një transmeti thotë mos agjeroni derisa ta shihni atë dhe mos e çeni derisa ta shihni atë. Kjo është fjalë e Qudamës. Gjithashtu ka thënë Ebul Walid al-Baji, i cili është për dietarët e njohur të mëdhëbit Maliki, edhe është nga dietarët e mëdhenj të Islamit. Thot, ka transmetuar Ibn Nafi' nga Malik, nga Imam Maliku që është nga dietarët e mëdhenj të Islamit. Ka transmetuar Ibn Nafi' nga Maliku, nga Imam Maliku se ka thënë për prisin që nuk agjeron prisin, do të prisin muslimanëve,
që nuk agjeron në bazë të shikimit të hënës, dhe as nuk e çon në bazë të shikimit të hënës, por agjeron dhe e çon në bazë të llogaritjeve. Ka thënë Imam Maliku për këtë prijes, nuk ndiqet dhe as nuk heset mbas tij. Domethënë Imam Maliku thotë nëse prisi muslimanëve halifja, ku ka halifet, jo këtu, që këtu s'bëhet fjalë, këtu s'ka halifet islam. Kur halifja e muslimanëve thotë hesin me llogaritë astronomike, Imam Maliku thotë nuk hesin mbas tij, nuk ndiqet e njëri thotë. Pastaj thotë Bulwalid al-Baji, nga këtu është qëllimi për cilin e përmendat këtë fjalë, thotë nëse dikush bazohet në llogaritje për mendimin tim, ai nuk duhet i marrë në konsiderat ato ditë që i ka agjeruar në bazë të llogaritjeve, por duhet të bazohet te shikimi dhe të plotësimi të ditëve, e nëse në bazë të tyre e sheh të nevojshme të agjerojë ndonjë ditë kaza, që mund të ketë ikur për shkak të llogaritjeve, ta kryej ata. Domethënë shkon çështja deri në pikë që ai personi i cili agjeron me kalendar, edhe sikur të ketë qelluar hëna njësoj, agjerimi i tij nuk është i saktë. Trof që lodhesh pastaj. E për çfarë? Vetëm për të bërë qefin Paris? Po vallai po qesë do ishte feja për të bërë qefin Paris. Atë do kishte qenë më mirë që njerëzit kishin që pa fe fare. Sepse feja e Parisit epshin. Dhe Allah subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Wa law ittaba al-haqqa ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal-ardu man fihin." Po ndiqte vërtetë dëshirat e tyre do shkatërrohej qielli dhe toka shkëndijmë me tyre. Dhe vallai kjo është nuk e kap logjika e besimtarit, që ne të pas kemi detyrë në fen ton që të ndjekim dëshirën e Paris ton, kur ata nuk duan ta dinë fare për fenë e Allahut. Kur ata nuk shqetësohen fare për fenë e Allahut dhe nuk duan ta dinë që duhet mes pa kalendar, duhet mes me shikimin apo jo, ne e pasemi detyrë dhe nëse nuk e ndjekim çojmë vit në xhi, hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Si ndërrohen standardet e njerëzit, e vërteta quhet e kot dhe e kota quhet e vërtet. Suneti quhet bidat dhe bidati quhet sunet. Dhe e çuditshme është që këta njerëz e pranojnë vetëm gojën e vetë dhe thonë, po ne e dimë që shikimi i hënës është suneti për vetë sallam, por ne do ecim me bidat. Pse se kështu thotë i pari jon. Edhe ka marrë si argument Fetvan ibn Taymijes, e cila në të vërtetë është një lugin tjetër, kurse ata në një lugin tjetër. Edhe unë e kam shpjeguar ato lloj fetvaje të cilat kanë marrë dhe kanë keq kuptuar te ky libër. Mund ta lexoni dhe ta shikoni se si përdoren ose keq përdoren fetvat e dietarëve dhe përdoren për të kundërshtuar sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Që sikur ta kanë thënë Ibn Taymija këtë lloj fjalë, valli Ibn Taymija profetësh, ka zbrit nga qielli i pikuar, nuk ka profet kur deri dieta na thoshin neve, lejeni mendimin e Abu Hanifës, se Abu Hanife thotë duart do vendosen në kërthis. Mos ecë mendimin e Abu Hanifës, sepse Abu Hanife ka gabuar. Ibn Taymija dietar si punë e Abu Hanifës. Pse Abu Hanife gaboka, kurse Ibn Taymija nuk gaboka? Shembull po them. E megjithatë po them ata kanë keq kuptuar, sepse Ibn Taymija ka folur për diçka tjetër, edhe ata kanë marrë fetvan ty për diçka tjetër. Edhe kjo është vallai fatkesia. Kjo është vallai fatkesia o vëllezër. Edhe pas kësaj merret përsipër gjithë agjerimi i njerëzve, edhe çelet agjerimi i njerëzve për çfarë? Për hir të Paris. Për hir të Paris. Lutë Allahun e madhëruar të na ruaj nga çdo fitnë. Lutë Allahun e madhëruar të na ruaj agjerimet tona. Edhe o vëllezër un po u them. Un e kam transmetuar. Dhe unë përpara Allahut jam i pastër për të gjë, ja ku jeni të gjithë, kush ka dëshirë ta lexojë librat e ekzistojnë, ta marrë, ta lexojë, ta shikojë, edhe përpara Allahut nuk ka një justifikim pasi thotë Allahu nuk e dija, edhe thotë Allahu unë agjerova, po esa mbas Paris. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubra'ana fa dhalluna sabila." Edhe thotë banorët e zjarrit thonë o Zot, jo ne ndoqëm parin ton, edhe të mëdhenj tanë ata na humbën nga rruga e drejtë. Dhe vallai kjo është. Ne po përpiqemi sot të ndjekim parin tonë, të cilin në të vërtetë duan na humbin neve nga rruga e vërtetë. Pse? Me justifikimin, çfarë justifikimi? Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Merren argumentet vetare kthejnë mbrapsh. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, agjerimi juaj është kur ta agjeroni dhe çeli juaj është kur të çelni. Edhe për këtë hadithi këta kanë kuptuar që njeriu i lejohet që të ecë me mendimin e Paris, edhe sikur të vjen kundërshtim me çdo lloj standardi islam. Domethënë sikur profeti sallallahu alajhi wasallam këtë hadith që thotë agjerimi është kur ta agjëroni, çeli kur ta çelni, sikur profeti sallallahu alajhi wasallam po u thotë këtyre njerëzve që ju zbatojnë urdhën tim deri në atë moment kur paria juaj të dakord me urdhën tim. Po qëse paria juaj pastaj nuk bie dakord me urdhën tim, detyra juaj nuk është ndiqni urdhën tim, por ndiqni urdhën e Paris. Ky është kuptimi i hadithit sipas këtyre. Edhe mund ta kuptoni vetë se çfarë lloj kuptuari është ky ndaj hadithit të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Domethënë këta me urdhrin e Profetit sallallahu alaihi wasallam
duan të hedhin poshtë urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Sikur i dërguar Allahu na thot, lejohet që ju të shkelni sunetin tim kur nuk do paria juaj, kështu urdhëroj unë juve. A ka një ligj në Islam që i ngjan kësaj lloji forme që pretendojnë këta? A ka një ligj Islam? Në kohë që profeti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Abu Dherrit si do gjendja jote kur të vinë disa prisa të cilët të vonojnë namazin, që namazi e agjerimi janë dy shtruat e Islamit. Të ky hadith vjen për namazin, e vonojnë, nuk e falin në kohë siç duhet, kurse këta agjerimi nuk e kryejnë në kohë siç duhet. Nuk e falin kohë, i thau i duhet Allah çfarë të bëj? Po ti sipas tyre duhet i thoshte profetit sallallahu alaihi wasallam i Abu Dherrit, falu me ta që mos bëhet fitnë. Jo, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, falë namazin kohë. Pastaj nëse qëllon me ta falu se për ty është, çfarë është? Nafile. Domethënë po qëllon çami falu, mos rri vetëm, që mos duket sikur je i ndar. Por çfarë nafile, nëse farzën do ta falësh në kohë dhe jo jashtë kohë. Kurse këta nuk pranojnë ta bëjnë të gjë, po thonë ne do ta falim farzin atëherë kur doj paria, edhe ata marrin gjunafin përsipër, tamam ashtu siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. I kanë thënë ata që kanë mohuar, ato që kanë besuar, ndiqni rrugën tonë edhe do t'i mbajmë ne gjunafat e juaja. Edhe këta, Allahu na fal neve të gjithë dhe ata, pretendojnë se paria e tyre do t'i mbajë gjunafat e tyre. Është e vërtetë që paria do mbajë gjunafat e veta dhe gjunafat e të gjithë atyre që kanë marrë përsipër, por çdo kush do mbajë gjunafin e vet. Prandaj Allahu më dhuron Kur'an ka treguar që në xhenem do hyjnë paria dhe ata që ndoqën parin gjithë. Sepse Allahu subhanahu wa taala fen Islamin nuk e ka bërë aq të zbeh sa nuk do ketë mundësi njeriu ta kuptojë ta ketë të qartë ata. Përkundazi profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadithin e saktë. Laqad taraktukum ala al-bayda. Ju kam lënë unë në rrugë të bardhë, leiluha ka nahariha. Nata e saj si dita e saj, domethënë dhe natën duket qartë siç duket ditën. La yazigu anha illa halik. Nuk humbet për sa vjen sa që i shkatruar. Ai që ka shkatrim në zemrën e tij, ai do humbi. Prandaj vallahi çdo kush kur humbet vetëm për veten e vet e ka. Dhe unë po them, keni frikë Allahut. Keni frikë Allahut se kjo çështje nuk pranon diskutimin fe. Edhe unë kam treguar te ky libri fjalë e Imam Malikut dhe fjalët e një numër dietarësh të tjerë të cilët kanë shprehur qartë që nëse prisi ecë me llogaritë astronomike nuk ndiqet. Edhe sikur të jetë shumica ata që ecën në lloj nuk ndiqen nga mbrapa. Se nuk është e drejtë kjo nga ana fetare. Kjo nuk është e drejtë nga ana fetare, nuk ka argument fetar, nuk e mbështesin lloj gjëje. Nuk mbështesin argument fetar që ne të ecim në gjunafin që ka ndaluar Allahu dërguar e tij, por mos i prish shefin Paris, mos më kriju porçare. Ç'është kjo porçare? Kush po krijon porçaren të vërtetë? Porçaren e vërtetë po krijojnë ata personat të cilët i kanë nxjerr njerëzim nga vërtetë për të kota. Kurse këta e quajnë porçarje dhe fitën e ndjekjen e të vërtetës. Tamam siç ka treguar Allah për munafikun në Kur'an. O minhum man yaqulu dhanli wala taftinni ala fil fitnati saqatu. Disa prej tyre i thoshin dërguarit Allahut më jep leje mua, domethënë më jep leje që mos marr pjesë në këtë luftë. Kishte frikë ditën para njerëzve. Të merrohen. Edhe mos më fut në fitnë. Çi thoshin, munafiqët kërkojnë të ruhen nga fitneja. Edhe Allahu më dhuroi ka treguar në Kur'an ala fil fitnati saqatu, ata në fitnë kanë rënë. Pa ta se kuptojnë. Por do ta kuptojnë, por kur ta kuptojnë ka përqen shumë vonë. Kur ta kuptojnë ata ka përqen shumë vonë. Dhe ky është parimi i Islamit, që shumica e njerëzve zakonisht në humbje. O ma akthar nasu law hasabu mu'minin, shumica nuk kanë rregull. Po qëse ne do ndikim shumicën kur ata kundërshtojnë, u xhmaunu me disa kur kundërshtojnë hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam qarta, atë ne sim rregull fen Allahut. S'është ka fe Allahut të vëllezër. Edhe së fundi profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë Islami ka filluar i huaj dhe do kthehet i huaj, edhe kjo kohë është koha kur Islami është i huaj o vëllezër. Wallahi njeriu sot e ndjen veten i huaj mes atyre që pretendojnë se janë muslimanë, e jo mes atyre të cilët nuk janë muslimanë fare. Për shkak të kundërshtimit të shumë që shikon te njerëzit ndaj të vërtetës që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an dhe Sunet. Në shumë çështje. Çdo ditë vallahi më duket dëgjuar fatva të reja, të cilat vallahi ata që japin jo se nuk i dinë që ata janë gabim, por i japin ato fatva për të përqefin njëri dhe tjetrit Parisë dhe qafirave dhe atyre dhe munafikëve dhe palëve të tjera. Lejimi i kamatës, lejimi i heqjes mjekrës, lejimi i agjerimit pas kalendarit, lejimi i problemeve të tjera të cilat një tjetër bën me radhë një trumë e madhe, të cilat ata vetë dikur
nuk i kanë dhënë, por kanë dhënë të kundërtën e tyre, mirë po me ndryshimin e ditës ndryshuan, edhe shpresojnë që të ndryshojnë edhe të tjerë si punë e tyre, edhe thonë prisni se edhe të tjerë të ndryshojnë si puna jonë. Edhe e pranojnë vetë që kanë ndryshuar. Edhe tamam gjendja e tyre siç ka thënë Hudhaifa radhiyallahu anhu, nëse dëshiron ta dish një person ka rënë në fitnë apo jo, shikoje, a është ai që ka qenë dikur apo ka ndryshuar? Nëse ka ndryshuar, dije se atë e ka kapluar fitën e ja. Edhe e çuditshmja është që ata janë ata të cilët bërtasin më shumë dhe thonë, ruani nga fitnë, ruani nga fitnë, ruani nga fitnë.